A njeri knaqet edhe shtriti, la ura dy me këshy kështu, po s'po bohen renet. Mos u bë lup. Pse dhe lupa knaqet shtrite? Dhe mos u bë lup. Ah, më fal, më fal. Kështu Laura, ti pasi po rrime, po bëjmë llafe, me ta kajt një dert, çka po thua, bën? Po më rash krau. Oh. Kafën mos e mshelim krejt. Ty bëna mshile. Pse kështu? Ju bo ke, për një vjet keni me pagu qiro, a ty që të kom vënon me pagu më thot, mshele. Jo, be rob, s'u bëj ka. E s'bën pra. Qa po thu me bu? Pse s'po provoni diçka, ju lokalin e keni ba ke? Pa çka tjetër? Pse s'pishteni këtë artistin me qenë një kurs të aktrimit? Ja, pa se s'ka pare për artin, për ja, ja, s'ka pare aty. Po, pse s'pishteni kuzhinën? Ja, e kisha shti kuzhinën, po s'di me gatuna. Unë e di. Për i me atë? Po ty be. Po që ashtu pja bojmë, na kështë kuzhinën, ti vjen gatuna dhe ecëm na të përtum. Po ecëm vetë qiron dy fish ma shtrejt ju plan me pagu. Po që ti je me gatua, kur ti me gatu, bohesh edhe ortak me neve. 500 ti, 500 na dhe rregull jem. A di qa pa ke? Nxënë që se bënëm llafeq. Leje krejt.